Të jetosh larg atdheut nuk do të thotë të jesh larg rrënjëve të tua. Alb TV Kanada vazhdon misionin e tij si media shqiptare në Kanada, duke sjellë çdo ditë më pranë jush gjuhën, kulturën, traditat dhe historitë e komunitetit tonë. Përmes emisioneve edukative dhe argëtuese, intervistave, kronikave, reportazheve dhe lajmeve nga komuniteti, ne tregojmë jetën, punën dhe sukseset e shqiptarëve në Kanada. Një vend të veçantë në ekranin tonë kanë edhe bizneset shqiptare, duke promovuar punën, arritjet dhe kontributin e tyre në shoqërinë kanadeze. Por Alba TV Kanada është më shumë se një televizion. Është një urë që lidh brezat, një hapësirë ku fëmijët tanë dëgjojnë shqip, njohin traditat tona dhe mësojnë të krenohen me prejardhjen e tyre. Sepse edhe pse jemi mijëra kilometra larg vendlindjes, atdheu jeton aty ku ruhet gjuha, kultura dhe kujtesa jonë. Alb TV Kanada mund të ndiqni në kanalin 36 të platformës TV Alb, në albtvcanada.ca, si dhe në YouTube, Facebook, Instagram dhe TikTok. Bëhuni pjesë e familjes sonë mediatike. Alb TV Kanada, zëri i shqiptarëve në Kanada. Alb TV Kanada, atdheu më pranë.